Mirëse vini në të ardhmen. Ju po keni vështirësi për të ndjekur qëllimet tuaja dhe për të hedhur përpara në planet tuaja. Duket se ka pengesa dhe këto pengesa ju nuk po mundeni t'i shmangni. Ndoshta dhe marrëdhëniet tuaja personale janë mbrapa, pra nuk kanë ecur përpara ashtu siç ju do të doni të dësh dhe do të dëshironet. Ose ndoshta të tjerët nuk janë aq mirënjohës dhe nuk shprehin mirënjohje për aq shumë sakrifica sa ju keni bërë. Mund të jetë që ata të tjerët pra duan më shumë argëtim dhe duan të shijojnë jetën. Prandaj është mirë që ju të ngadalësoni dhe t'i lini të tjerët të përshtaten me ritmin. Në fakt, kjo është një kohë shpirtërore ku ju mendoni se jeni të frymëzuar për të bërë gjëra të mëdha. Dhe përmes marrëdhënieve tuaja me partnerin, sidoqoftë, shpesh ju duhet të merreni me ndjenjën e luftës ose jeni në mjegull dhe nuk po dini si t'i arrini qëllimet. Nëse shtyni ose nëse përpiqeni të bëni më shtepër, pra të shprehni vendosmëri dhe të shkoni drejt qëllimit, nuk është një ide e mirë, pra është një ide e mirë që të shkoni me rjedhën dhe më mirë të prisni. Se sa të rrezikoni të bini në një shëndet jo të mirë. Ju gjithashtu duhet të keni kujdes nga iluzioni, sepse jeta tani po ju duket si në ëndër dhe ju jeni bërë idealista. Në fakt, sipas mendimit tim të qenit idealist nuk është një gjë e mirë njeriu të ketë ideal dhe të besojë në një pikë të vetme. Pra, më mirë është që ne të ndryshojmë mendimet tona her pas here. Kështu do të jetë më mirë, do të jemi më fleksibël me jetën. Tani jeni duke parë gjithçka me syze, pra nuk po shihni mirë, jeni në mjegull dhe për këtë arsye jeni duke rënë prej një mashtrimi, pra ju lutem që të keni kujdes. Ajo që është më e mirë për të bërë tani është për të ngadalësuar, për ta përdorur këtë kohë për të peshuar mbi vlerat shpirtërore ose çfarë do doni ju të reflektoni, si do doni ta bëni ju jetën tuaj ose si do të doni me të vërtetë ju ta sistemoni marrëdhënien tuaj. Shlodhuni sa më shumë të jetë e mundur, shijoni këtë kohë prandetit ose frymëzoni përmes artëve krijueseve ose leximeve gjërave shpirtërore. Në një mënyrë, ideja juaj për veten dhe marrëdhëniet tuaja do të ndryshojë në mënyrën më të mirë të mundshme që ju nuk e keni imagjinuar. Do të zbuloni në këtë kohë diçka në lidhje me qëllimat dhe kuptimin e jetës. Do të kujtoni gjërat të së kaluarës, ndoshta do të ndjeni pak dhimbje ose pavarësisht se ju dëshironi të harroni mendimet vijnë tek ju. Por të siguroj që kjo është një kohë shërimi, është një kohë e mirë. Dhe ndoshta për ndonjë arsye ju mund të ndiheni konfuz dhe nuk jeni e sigurt për qëllimin në jetë. Përgjigjja është që ju të vazhdoni të kërkoni informacione që do t'ju ndihmojnë të kuptoni më shumë dhe ndërkohë se si do të veproni më shumë me integritet, do të shkoni në një këtë periudhë ndryshimesh, ndryshime të thella, ndryshime rinjësore dhe asgjë nuk do të ngelet më nga jeta juaj më parë. Kjo është një kohë ku ju do të shoqëroheni ose do të bëheni grup me njerëz më ndjendritur, do të keni ide, do të merrni, do të shkëmbeni ide, do të jeni shumë e lumtur për këtë punë që ju e bët kaq mirë dhe që u shpërblyet nga ky grup shoqëror ose grupi në punë. Do të merrni një pozicion të ri, një mundësi e re përfituese nga kontakti me një mik ndoshta ose mikesh. Do të përfitoni shumë dhe gjithsesi kjo do të jetë një periudhë e mirë, do keni edhe shpërblime financiare për shkak të këtyre ngjarjeve të reja që po ndodhin në jetën tuaj. Kjo është një kohë fantastike për të shoqëruar me njerëz të rinj, mundësi do të shfaqen. Ndoshta do të ndihesh pak e pasigur, sepse këto nuk po duken tani, ashtu si që do të shironit, kështu që mund të meditosh në këtë kohë, mund të lexosh, mund të fokusosh në anën pozitive të jetës, fokusohu tek
çështjet intelektuale, shpirtërore, ndoshta mund të merreni me anën emocionale, mund të zgjerohet dituria më shumë, ose shpirtërisht ndoshta ju do të kuptoni se si funksionon ligji të rreqjes, do mendoni këto gjëra të bukura dhe më vonë, mbasi ju të jeni kënaqur me jetën, ta keni shijuar atë, do të filloni të bëni seleksionimin çfarë ju duhet për të mbajtur në jetën tuaj, çfarë nuk ju duhet. Dhe kjo është shumë e mirë, do sjellë shumë gëzim. Unë ju uroj sukses, se unë do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante, deri atëherë ju uroj të keni shumë fat. Pasur që ju e meritoni. Dhe kjo thank you.